Ja keni pranuar të gjitha palët që pasin diskutim. Me që kuptoj unë, e besoj edhe publiku e kupton, si pas majorancës, konkluzioni është ky. Ka gabuar gjykata kushtetuese. Ka dhënë dy vendime që nuk janë zbatuar, por fajin ka gjykata kushtetuese. Kjo është më rëndë ta thuash. Sepse nuk është bërë asgjë më shumë, asgjë më pak se sa po delegjitimohet një institucion kushtetues i reformës në drejtësinë, nëse do ta quajmë kështu. Po, po, po. Po, është kryesa e kushtetuese, institucion që e solli reforma drejtësisë. Me lotë kushtetuese. Reforma drejtësisë solli që ndryshoi formula komplet. Po, po. Ama ta çoj deri në fund. Pasoi reformës si ishte. Po, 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 ekzistonte si institucion me të njëjtin logjikën se do dalim në një pikë pasandaj që do të ishte dhe vë bast, unë s'bë bast asnjëherë që ti do bish dakord me mua. Pra delegjitimojmë. As unë s'bë bast ndonjëherë, po ti e di shumë që po që e arsyeshme, që e arsyeshme unë jam gjithmonë. Okej. Pra sot kemi të paktën një konkluzion, me që duket, dhe një fakt që dy vendime të gjykatës kushtetuese nuk zbatohen. Do të thotë, kemi delegjitimuar, kemi po përdorën shumës, s'po bëj asnjë lloj përshtimi. Kemi delegjitimuar organin më të lartë kushtetues. 1. 2. Kemi një shumicë majorancë e cila mbron njerëzit e vet, duke mos i çuar para gjykatës. Dhe ky është një delegjitimim tjetër. S'është risi kjo? Nuk është risi e mirë, dhe e treta, po marr nga ajo. Sepse antartanët kanë shkuar vetë në gjykatë kushtetuese. Për shembull rasti i zonjës Leska është rasti më emblematik. Atë thash vetëm. Është drejtuar vetë gjykatës. Qëndrimi më parshëm juaj ishte korrekt. Tani është se ka ndryshuar. Tani po shkoj ke e treta, që ju e that, ndoshta jo ndoshta, po e that me dashje. Unë. Po ju, jo. Do të thotë se kam thënë gabim, mos thonë dashje. Jo, e that tamam se ishte tamam çështja. Pra, juve konstatuat me këto konfliktet artificiale, sepse për mua janë artificiale, të mos zbatosh një vendim gjykate, më artificiale se kaq nuk ka. Të delegjitimosh gjykatën kushtetuese më artificiale se kjo nuk ka. Konkluzioni që do të nxirrte një njeri i arsyeshëm që na shef është pas ka problem kushtetuta. Bëjmë votat dhe ndryshojmë kushtetutën. Do thotë gjë kjo? Për dëshirën e ca njerëzve të cilët duan të ndryshojnë kushtetutën për shkak të Republikës së Prokurorëve? Patjetër, patjetër, se më kujton 2008. Ah, pra. Por dhe ky është rreziku më i madh, Sokol i dashur, që sot ka Republika e Shqiptarëve, sepse politika, një pjesë e politikës që arrin të bëj bashk votat për të mbrojtur, ka guximin të shkoj dhe të krijoj një spirale artificiale gjas me krize kushtetuese dhe gjen zgjidhjen me pazare. Hajde ndryshojmë kushtetutën. Okay. Këtu pasaj kalove në llogaritë politike dhe këtu pas, ja, po sigurisht pra. Unë po e them tani, mua kjo gjë, pavarësisht akordeve me non-gratën që ka bërë pala këtej dhe i ka bërë dhe për cilat i kam kritikuar publikisht, dhe ti e di shumë që kam kritikuar. Sepse jo më larg se sa disa ditë më parë. Jo, kam kritikuar, unë kam qenë me Sali Berishën. Këta e kam pas me Sali Berishën, pastaj ulën dhe më pazar. Tani, vetëm unë kam një pyetje. Kam një pyetje se jemi në fund emisioni. Se kjo për mua është emisioni. Tani sistemi, ne po ja lam në dorë sistemi si funksionon, sistemi shtetëror në Shqipëri, juve, jo, pra, palës si jemi vetëm pushtetit, ne. Jo, një sekundë, A, nuk jemi palës legjislative, po, këtu punët e kanë treguar dhe në rastet e plotësisht dakord që shkojnë, më fal, për shpreh. Më keq. Për lesh. Më keq. Tani, sistemi vet, po, i ngritur pas reformës drejtësi, po, u bën në një mënyrë caktuar që vetë sistemi kishte mundësi të vetëmbrohej përballë rrezikut që i paraqet pushteti tjetër. Bukuri. Tani, un kam një pyetje. Po. Sot doli opinioni i Venecës, dhe kam shumë thjesht pyetjen. Po. Doli opinioni i Venecës. Po. Emonela interpreton në këtë mënyrë, ti interpreton në atë mënyrë, un e shoh në një mënyrë tjetër. Po. Kush duhet të fliste sot? Okej. Okay. Sot. Pas opinionit të Venecës. Po, pra, iku ose nuk siç e mendoj unë. Çfarë u bë? Siç e mendoj unë. Çfarë i kryer? Do ta them. Tani edhe gjykata kushtetuese u pyet edhe pala që kishte bërë padinë. U pyet te pala që kërkuesi ta ndryshon do të fliste. Sot kush duhet të fliste? Sot do duhet të fliste parlamenti me një gojë dhe unë nuk dua të ndaj. Po si plasë, ja ku e keni gojë, jeni dy gojë. Ta them, do të fisë gjukata kushtetuse. O, Sokol, ta qoj dherin fund? A duhet fisë gjukata kushtetuse? Mendimi kërkuan e emër të parlamentit, sepse i kërkoj kërtare e kuvendit. Sokol, a mund ta qoj dherin fund? Dhe ajo opinion i shërben kuvendit. O, Ermonela, nuk e bëjmë zhurmë, se nuk i shërben asë njëri tjetërit. Ate e ka kërkuar Elisa Spiropali, se përfajsu se njërës palë. Me gjithë po e le dhe këtë.
ne pranojmë autoritetin e Komisionit Venecias. Sot do duhet të fliste kuvendi, sepse ka dy alternativa. Të mbroj deputeten Gjaçka duke sakrifikuar kushtetutën dhe gjithë rendin kushtetues, apo sot duke lexuar qartë atë që Komisioni i Venecias ka thënë, të thoshte me Igoj, po, Komisioni i Venecias thot që vendimet e gjykatës kushtetuese janë të e për me. Po ja, ja, kjo është bardhësi. Ja, kjo është si për ta çojmë në fund. A mund ta çojmë në fund? Jo, më vjen keq. Ose ka, më vjen keq. Pranojmë në studion tuaj edhe debatin kundër apo jo? Sa ne do ta pranojmë atë? Po ju la, po ju la juve të dyve ky debatin. Jo, pra, s'po them pra edhe një herë, ose ka. Ose ka edhe një herë, po ka një opinion të Venecias. Sot tani, një opinion i Venecias. Ç'a ndodh me këtë opinion e Venecias? Ja, pra ta them un, pra, ta them un. Siç e mendoj un, më bur. Si që mendoj jo. Po dakord, si që mendon ti, si që mendon. Si unë mendoj, si që unë mendoj. Ta reformuloj pyetjen. Ta reformuloj pyetjen për të dy? Po. Okej. A duhet të fliste sot gjykata kushtetuese për këtë çështje? Jo. E di pse? A t'jap një përgjigje më bur. Se s'dua të futem fare, se dua të vetë kufizohem. Gjykata kushtetuese flet vetëm me vendime. Që të marrë një vendim gjykata kushtetuese, dikush duhet t'ia çojë para gjykatës kushtetuese. Pra kjo çështje s'ka zgjidhje. Kushtetute, atëherë. Ka zgjidhje pra se ka dhënë sot Komisioni i Venecias ka thënë, vetëm në një rast, deputetët nuk kanë lirin të vendosin si pas mëndjes së tyre. Cili është ky rast? Kur gjykata kushtetuese ju ka thënë ju s'keni diskrecion, duhet të bëni vetëm një gjë, paragrafi 22, ngrini dorën për të votuar pro, që çështja të vinë në gjykatën kushtetuese. Si kufizuese, përfushin vendimarrëse të kuvendit. Të parlamentit, po. A nxjerrë më çikat se ma hoqët, apo e bëni Kastilën, nxjerrë pra, se duhet, nxjerrë një çikat, a, ashtu. Kur vendimi i gjykatës kushtetuese interpreton kushtetutën si kufizuese për fushimin e marrëse të kuvendit, kuvendi duhet miratojë një vendim përshtatshëm me vendimin e gjykatës kushtetuese dhe të votojë për çështën e kufizuar, ç'është pra, po, pra, dhe jo për mundësinë për të referuar çështën. Po, pra, më jo për mundësinë, jo për mundësinë e çoj se çoj. Duhet vetëm ta çoj. Kjo është pyetja. Dakor, ideja, jo më, ideja është kur ti ndryshimi thelbësor është ky, kur gjykata kushtetuese mori mendim që ligji elektoral kufizonte të drejtën përfaqësuese me lista tashuar të mbyllura. Shumë bukur. Kuvendi ka për detyrë ta marrë dhe ta zbatojë. Të jap një përgjigje. Ta zbatojë. Jap një përgjigje për këtë? Por jo kur bëhet fjala për një çështje që lidhet direkt me jo jo me logjikën që thua ti, me që ishim ke rasti, po themi, i votës e diasporës, kishte dhënë një detyrim, brënda një viti, kuvendi duhet procoj vakumin. Se kishte një vendimarrë kuvendi, pra kishte po, pra, edhe në këtë rast, jo, pra, jo. Qoj norma kushtetuse. A, sokon, ata që në fund ka mundësin, ka mundësin edhe durimin, po bëj një paralelizëm shumë të thjesht. Neni njeri kushtetues. Ermonela, a mund të qoj dhe një fund përse do kesh kohën të uaj. Pare të thjesht. Me qesole, shumë me qesole, e kërë në kokë. Kishte një vendim gjykatës kushtetuese që i thoshte kuvendit, për një vit duhet të plotësosh vakumin. Që do thotë, do votosh pro. Me logjikën që sa po përdore... Ja, së shurë. A i ta, ligjin që ke sjell... Duam kushtetutën. Tani, ma lërdi në fund. Ka një me kishtë një vendimarë në fund. Po ka pra dhe këtu. Ka dhe në këtë rast. Jo një, po dy vendime. Që thonë, ku vendi duhet ta sjell çështjen. Ka dy vendime, mo. Në rastin e votës së diasporës. Deputetët mund të kishin të drejtë thoshin, çfarë? Unë kam më mendjen time, vota është e imja, as marr pjesë fare, votoj kundër, votoj kundër. A do ishim në shkelje të një vendimi gjykatës kushtetuese? Nuk e di. Nuk qëndron pikërisht për këtë arsye. Në këtë rast ne u morëm me subjektin që e bën lëvizje gjykatën kushtetuese. Po mirë, pra se njëjta gjë. Kemi raportin. Ermonela, dakor, hajt mund ta diskutojmë, po them, raporti është kur ka një vendim gjykatës kushtetuese që i thotë kuvendit, duhet të votosh lëvizje gjykatës kushtetuese deri për së drejtë. Po bëjmë zhurmë nuk ta dëgjojnë. Po çfarë nuk kupton? Një betajë përgjigje po ta themi këtë. Se, ok, ne të dy nuk do kuptohemi, po të pak, të nëpërmjet kësa pyetje, të japim të kuptojmë publiku. Ne kemi sfidën, ne kemi sfidën, ne kemi sfidën. Është i vështirë për të kuptuar, se është teknik, po. Gjithsesi, ne kemi detyrën dhe mundësin që të japim publiku të kuptoj. Të japim publiku. Ne kemi sfidën të themi publiku një logikë që... Duke i thonë të vërtetën. Të vërtetën, duke e kuptuar, të vërtetën sigurisht. Dhe logika e thjesht që po mundohen të them publiku të shkjo. Kishim një rast, ku gjykata i thoshte kuvendit ty e mua e të tjerve, duhet të garantoni votën e diasporës. Patjetër. Çfarë do thosh që ti e unë e 138 të tjerë
të thosh, një më vota e shihimja nuk duhet t'ja di fare për vendimin, smiratoj asgjë. Do ishim në shkelje të vendimit gjykatës kushtetuese. Në rastin e zonjës Gjaçka, ka pasur jo një vendim, po dy vendime që na thonë ne na thonë, duhet votoni të ma sillni mor ta shqyrtoj, kaq, nuk do të shprehni ju, është fajtore, së shfajtore. Vetëm ma sillni se një person s'ma sill dot. Gjykata kushtetuese e pati nuk ma sillin dot, 70 s'ma sillin dot, duhen 71 të ma sillin. Se nuk e themi dhe këto anke. Kaq e thjesht. Që gjykata kushtetuese e shqyrtoi në thelb çështjen e konfliktit të interesit të pretenduar për zonjën Gjaçka dhe e pushoi çështjen. Po jo, pra tani. Tani bën sens kjo, nuk bën sens, ky është fakt që duhet thënë. Tani në qoftë se e ka thënë dhe Venecia sepse është një nga ato fakte që nuk e lë dot indiferent. Po është vërtet. Është vërtet, se ne e kemi parë. Po kjo është kontradiktë që po thua. Është vërtet. Është kontradikt logjike e tyre. E gjykatës nuk është kontradikt logjike për parlamentin. Do dalim me iden që tani parlamenti nuk mund të bëjë dhe kaq i vepër, saqë kur shënjë një kontradikt logjike të mos përdor asnjë instrument për ta sqaruar këtë kontradiktë. Është kontradiktë. Mendoj që bën mirë, prandaj është fitore për parlamentin, sepse ju the shqiptarëve këtë gjë, që gjykata kushtetuese e ka shqyrtuar. Po, dhe ka pushuar. Dhe ka pushuar. Dhe pyetja është, duke mos njohur. Po pse çua ti në subjektin në që vuri në lëvizje? Nuk mund të thoshit fare mirë, morë që ka gjykuar. Ne çuam sepse që ka gjykuar Olta Gjaçka. Ne çuam sepse smori dhe pas ka dalë pa faqe, por tu pas ka problem. Se smori para sysh një norm të ndryshuar nga mesatar që përfaqëson publikun. Po. Për këtë arsye vuri në diskutim të agrat e kuvendit. Çështja Gjaçka për pasjen ose jo të konfliktit të interesit, mua nuk më rezulton. Nëse juve dini, me gjithë ato sokon, ju e keni parë, janë disa pyetje që janë drejtuar komisionit të Venecias. Çështja është që nuk ka shkuar për gjykuar dhe kjo është çështja e rëndë. Dhe pyetjet janë të tilla që ta angazhojnë një opinion sa më objektiv të komisionit të Venecias lidhur me këtë çështje. Tani unë mendoj në këtë mënyrë se u tha pak më parë që shumë e rëndë thua që gjykata kushtetuese ka vepruar gabime të tjera si këto. Unë mendoj që asnjë akt i asnjërit organ pushtetit publik nuk priret të jetë perfekt. As aktet që ne vendosim, as ligjet nuk janë perfekte. Kështu që debati ndihmon që ato të përmirësohen. Të konsolidohen në përmbajtje. Patjetër, po patjetër. Debati jam plotësisht dakord me ty, shumë dakord. Edhe gjykata kushtetuese nuk mund të ngeli në të njëjtin vend, se ti e di shumë mirë, e drejta kushtetuese është edhe shkencë në vetvete. Dhe gjykata kushtetuese ka për detyrë ta elaborojë këtë shkencë. Që do duhet ta pranojmë të gjithë, që është gjykata kushtetuese, vendimet e cilëve edhe po na erdhën, nuk kemi ndryshuar asgjë se do duhet të respektojmë. Juve thoni, po na erdhi vendimi i hidhur, si ne nuk e pranojmë. Nuk zbatoke një vendimet e gjykatës kushtetuese, ne jemi pa ata që kemi zbatuar çdo vendim të gjykatës kushtetuese. Nuk bëhet fjalë për ekzistencën apo jo. Të ka rënë kushtetutat, ka rënë nuk ka rënë kushtetuta, por kundër asaj kushtetuta në këtë rast fitoi dhe konfirmoi edhe një herë që është akti themeltar i shtetit që detyron të gjithë ta respektojnë. Edhe gjykatën kushtetuese kur bën interpretimin e saj. Është debat shumë interesant. Megjithatë në emër të publikut, i cili nuk merr vesh ka shumë teknikalitete që thoni ju, por kërkon qartësi. Do t'i kërkonte, unë si publik do t'i kërkoja kryetarës së gjykatës kushtetuese, e cila siç doli të kërkoj me vendosmëri dhe me ton të lartë zbatimin e vendimit gjykatës, tani të dilte dhe të thoshte. Nuk e pendot vetëm. Po pse e bëri doli dy herë më këlet? Po, doli dhe kërcnoi. Doli dhe kërcnoi. Nuk e bën dot vetëm, duhet ta bëj me gjykim. Okay. Duhet ta bëj me vendim. Atëherë ta bëj vendimin, ta marrë dhe vendimin, dhe vendimi duhet të respektohet. Unë mendoj, mendimi im, dhe mendoj shumica e njerëzve e kanë logjikën më të thjeshtë, thon për imunitetin e këtyre nuk duhet vendosin këta vetë, po duhet vendosë gjykata kushtetuese, se si e gjenë rrugën gjykata kushtetuese, leta bëj, qoftë edhe duke i drejtuar Komisionit Venecias, si sot zonja Zaçaj ju drejtua për zgjatur mandatin e saj. Sokol, mirë është gjykata të flasin me vendime. Pelaj, që jemi nesë në orë 8. Kjo është me e mira. Përfaqësues politikës nuk do të duhet veshin në politikë veladonin e drejtësisë. Ndryshe, do të ndodhë një gjë e rëndë. Për mua kjo është gjë e rëndë. Vendimet e gjykatës kushtetuese janë të pazbatueshme. Vendimet e gjykatës kushtetuese